Zotë Jasani, mirëdita, ju përshëndes nga Report Televizion në Tiranë. Mirëdita dhe faleminderit për ftesën. Jo, kënaqësi që gjithmonë e gjeni kohën për të diskutuar bletimi për çështje të rëndësishme. Mirëpo duket sikur trafikantët megjithëse në një farë mënyrë po priten krahët dhe sërish po bllokohen mënyrat kalimit të emigrantëve, të palishëm gjejnë dhe mënyra të tjera. I fundit ishte ky investigim nga Daily Express. Besoj e keni lexuar dhe çfarë elementësh mund të na veçosh? Faktikisht, trafikantët vazhdojnë të përfitojnë nga fatkeqësia e qytetarëve nga vendet ndryshme të botës që janë njerëz të dëshpëruar që largohen nga vendet e tyre për arsye të ndryshme, por një pjesë e tyre padyshim nga vende që shumë të rrezikshme si Siria, Irani, Sudani, Afganistani, vendet e tjera dhe padyshim janë ta element kriminal dhe fatkeqësi që numrit tyre janë shqiptar dhe përdorin çdo mënyrë për të përfituar nëpërmjet organizimit të trafikimit të këtyre qytetarëve emigrantëve që mbi në mënyrë paligjshme me gomone drejt Britanisë. Fatkeqësisht akoma vazhdon të lulëzoj një tregti e tillë e tmerrshme me jetën e njerëzve dhe qeveria britanike duhet padyshim edhe po siç e keni parë edhe nga investigimi i gazetës britanike që duhet të veprojë dhe të bashkëndoj padyshim punën me autoritetet franceze, organet lizbatuese të Francës dhe Britanisë duhet të bashkojnë forcat me njëri tjetrin në mënyrë që të pengohet dhe të shkatërrohet modeli kriminal i këtyre elementeve trafikant që nuk ndalen se përfituar nga tragjedia njerëzore. Këta kalime kanë padyshim kanë sjellë edhe humbje jete siç keni parë kohët e fundit dhe këta kriminal padyshim duhet të vijnë përpara drejtësisë dhe organet lizbatuese britanike dhe franceze duhet të bashkëpunojnë. Është vështirë të ndalohet totalisht udhëtimi me gomone, por si që thash, të dy qeverit duhet bashkëndojnë punën për të thyrë modelin kriminal që ekziston për trafikimin jashtëzakonisht përfitues të këtyre individëve që organizojnë të tregti të tmerrshme. Zoti Asani, besoj pjesa e madhe shumica e trafikantëve është shqiptar, ndoshta të paktën ata që kanë kontaktet me shqiptarë. Më duket shumë e çuditshme dhe mënyra si përdoren llogarinë në rrjetet sociale, domethënë ato i mbyllen, hapen sërish deri tek kërcënimet që mund të bëjnë familjarëve nëse nuk u jepen paratë. Domethënë me të vërtet duken sikur veprojnë pa pikë mëshire. Pra qeveria britanike është në momentin duke shikuar mundësinë e kalimit një ligji që i detyron kompanitë e rrjeteve sociale si TikTok dhe Facebook të promovojnë ose të cirrin reklamat të tila dhe të dënojnë kompanit me gjoma shumë të rëna që, që lejojnë aplikimin, aplikacionet të tila dhe reklamat të tila që janë të rësisht kriminale. Por, fatkesisht, është një pun që duhet të vazhdoj dhe padyshim kriminelet nuk njohin shtetësi, nuk njohin komsi dhe padyshim ka edhe qytetarë shqiptarë kriminel që organizojnë dhe janë pjesë e këtyre rrjeteve të rrezikshme kriminale që nuk ndalen asnjë lloj mënyre, asnjë lloj forme dhe asnjë lloj kërcënimi për të realizuar qëllimin e tyre financiar për të përfituar nga tragjedia njerëzore e këtyre individëve tash pashpresë që shikojnë Britaninë si një mundësi shpëtimi, mundësi për shpëtimi për veten, për familjarët e tyre dhe kërcënimi ndaj atyre që duan që të vinë në Britani për të shpëtuar jetën që janë nga shtetet ndryshme për shije dhe qytetarë shqiptar, është një formë e njohur dhe padyshim autoritetet britanike janë mjaft të në dieni. Ajo që mungon është një bashkëpunim mes autoriteteve britanike dhe franceze për të identifikuar, lokalizuar dhe neutralizuar element të tillë kriminal që organizojnë këtë tregti kaq të tmerrshme me jetën e njerëzve. Dhe në investigimin ose në këtë shkrim të Daily Express, para shumë qeveria britanike apo kryeministri Rishi Sunak e ka pranuar që lufta ndaj trafikantëve të emigrantëve nuk është aq e thjeshtë, megjithse ju përmendët bashkëpunimin e Britanisë me Francën, që unë besoj ka pasur takime dhe ka një tillë, por ndoshta nuk është në ato nivele, apo dhe Shqipëria me Britaninë e Madhe po ashtu ka një lloj marrëveshje bashkëpunimi.
modeli që po funksionon më së miri faktikisht në fanyre për sa I cili padëshim I shërben qeverisë britanike është ai kthimi të emigrantëve të paligjshëm të shqiptar drejt Shqipërisë ka pas një rritje padëshim të fluksit të qytetarëve shqiptar që janë kthyer nga Britania në Tiranë me ultime charter që janë paktën 3 herë në muaj dhe organizon Ministria Brendshme Britanike, por për sa I përket thyrjes së modelit kriminal për trafikimin e këtyre individëve drejt Britanisë me gomone, mos harrojmë se Qeveria Britanike I ka paguar Francës 450 milion pound, po ashtu të mos harrojmë se vetëm 2 ditë përpara është bërë publike që fatura për trajtimin e azilkërkuesve në Britani ka arritur një shumë maramendëse se 4 miliard pound vetëm gjatë këtij viti, më thanë një shumë shumë e madhe të cilët paguajnë taksa paguesit britanik, por qeveria britanike ka bërë një ndryshim të agjendës së saj duke bërë prioritet ndalimin e varkave duke ashpërsuar ligjet në Britani. Me sa duket kjo nuk ka pasur efektin e dëshirueshëm për arsye sepse që nga dita që kryeministri aktual Rishi Sunak ka marrë përgjegjësinë si kryeminister bi plot bi 25,000 emigrant paligjshëm kanë arritur në Britani me varka, me gomone. Ajo që do të thosh është një gjë shumë e mirë për shqiptarët, sepse shpresoj se e kanë kuptuar se është një ultim shumë I rrezikshëm dhe është rënja drastike e qytetarëve shqiptar gjatë këtij viti që kanë ardhur në Britani. E kuptoj. Mirë, faleminderit zotë Osani për këtë komunikim. Faleminderit edhe juve, kënaqësi.